tira os óculos, tira os óculos. Os óculos, os óculos. Minha era, não te pare ir aos chique ao beribã. Ao pior, é baglushka. Baglushka. Bagli. Zado. Wait. Welcome home, sweet oh home. Oh my god, Kate Biokogo. Zani. Sika, wow. Në nëshira po që po shurë lajë. O, ta zemër, të se ke po balenën? Qa je të folë, një pikoa dhe balena? Po, mre, ma menk, a je mërë normal me ku ka o balenë, mërë në posë? Po, si kafti edhe të u zë. O, janë fore, do, zë. Nënosh, definitivisht ku ka the place to be, like, tash për kuptoj kësë po këte ishtë në Prishtinë. Ta, mërë, djosh kur rritë Prishtinë që i të folë? Ski fajnë, nënosh ti me këse, a mune me najtaj ditë nëse vesh nuk pengojmë ty naj sen? Po më të ha djosë që në shpitane që i të vojlë. I'm so excited! Zato, ati, bre kuku! O, ribi jam, hej, veni ko ka fantazi! Enjoy! A më kse nga mbre, a ka amak në isamre me hongar. A s'ka hongar në Prishtina? Hej, i pjast! Nuk am hongar, të nditër me një pa pljovje më ribë. Ka më rritë pljoma? Qëfar pljumë, mama e cë? Full, mëra gjashesh me sa njaka i ka. Shaj të folë, mëre. E angre fore, ma mink. Mëre. Hej, ku ka, ka me lypë. O, ala ka qëtu, makë nëjse në përfjoka, që po di unë. Po josh këti, hej, po josh këti në rekë me mojnë të shka. Haj, tonë. E po vijë dhonë me tyle. Okej. Dole durt nalt? Qa është ta shatë fëtyrë, kush jetë të? Femë! Po, shonin, më të sëmë, që jam e rejmërë, ma! Shhh! Osta një sonin, femës pa të vjerë morë. E ta shpokona, a pa të vronë dërgje gjë që ke hirë shpet huj? Qa është të kojë, pëndohu! Stegit, qa! Stegit, pësë, vizë! Izet e ka di breth. Qa pa thët? Me frim. Ti mu po m'kalcena me ma frima jo. Hecku. Shpejt atje. Shpejt. Mës le bes. Pale ho. Dalo! A din që ju keni hi në shpin e sheqës patriotet matë madhë qështës komtore? Unë njëm gruja tina, Gjila. Jo me nagere, dhe njëm. Shumë cool. Se për thët? Shumë nice. Se për thët? Mirë për thët. Cengi, o, si s'ta ku i ke? Qikë! Ej! O, më dha flaj, të ta gjyli! Ka një hojnat! Qitë, shumë, ej, a i normal mërë? Qura, shumë mërë këtë revole? A ti se këte janë shok të likit? A që shtu i preti më safir da? Sa përshin që të minë shu zemra? Dhe ki poli, a shumë që të vjena? Ta, jo shok të sheqës! Esmerë, kjo është gruja e gjimës tem, kjo është Lygji, kjo është shoku jem, Cengi. Gjila. Cengi me cfek qartë. Cengi. Cengi. Edhe sista. Sista mi sta. Gjila. Lygji. Lygji. A u tëtët shumë pare, a? U kështë ashtë të izonjëri. U qa po vjen kështë, hajtë se ku me ta shkri dhe plëm. Jo be se s'kine voj plëme që e të folë paridje. O lek, po kur tutet dikush do të në shkri plumin. Oke, po mene me ta... Ope, po mene me ta qitë një kafe, apo këtë në sifore. A ne, nga një qapi e thamë. Po shkri në punë, e ku të këthin api pune, ku me mon një pulë gjonë, e ku me fri, krap, e ku me rije, fri. Jo, me punë të ta gjithë. Fukua, e mori të normal që me me fri. O, si sta, po jo, be, ati qysh, jo, qitë një pite, të ta gjyli. Një pite njëri. Pite. Artikana? Pite. Pite. Wow, I'm so excited. Pite! Nanushi jam ka të regu që gjyshe e ka qitë pitit shumë gjigante. I'm so excited to eat. Thanks, I appreciate it. Se përdo? Ska ongër kur njët vetë, vitë gjyshe ka të regu kur i ka qitë, mami vetë ka të regu. Këme më një pite, e këmi shtrapi, e këte bëj pite. Nice. Këme më një punë, me primi pite. Këmë të ljujte! Es me më punë të ta gjyri, es, hajt, hajt. O të parë shokë paske! Qëfarë? Ezen pun. Ka kolin shpirë.
çfarë qure, be. Ullik, më në qa puna, o, dhe sa njëri, më reke. O, kësa njëri, ato, në, be. Kësa shtri, sa qfa njëri, e, fa, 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 pa, zeri, altin. Kitë sin film, a njëri s'kom pa, për puna, e, shumë interesant. Kësa i grust, migës, kësa i dalin dhëmt. Qfarë të sfegit qarë? Jo, jo, qërë të qarë dhe të nga. Mësë shkon ju e ratën i notë burave, se këto ta dini, se këtu e një fshatë, këtu e njerës dhe gjenë pak ma të konzervun, po mësoni e be njerës, si sta, ma me, e ti ma me në dhe. Ratën i notë burave, unë e vesh pilot dhe sena dhe pibëja, dy vo, të këtë dy, të këtë dy, hajtë shkëm të bura, e të gjoj, edhe që këtë më shdu. Vani një varë më farë halluci, diqysh, pak i të qëmë, nuk e di një farë vajbë shumë interesant, duka më shtela. Una nosh, hajtë se një gjëmë kjena me bubë, mosu të regoj shumë qipë edhe të, me një arë me tripa, so pa vajbë që vajbë. Qipë, njeri, për t'ja pishek ta se kinesë për në e ka në për t'u ishtri do shpuza, a qëtu edhe t'u flajo i zotë, o zotë. Una nosh, po qështu jo nodat e burave, qa po kalzosh qipë sol? Meno pak ma dip, nanosh. Ishtë pak që përmeno në qip, qip, shtu materiali a qip, me dhe me klirë, përmeno i lirë. Qip, nanosh, te edhe në sak që amonaj. Ah, okej, okay, okej, okay. Se pas ke pas që ashtë dip, ne, sa. Meno, nanosh, kur dilsh jashtë, like, natyra, pipilia gjithandej, cicerimat e bilbilave, jashtë energjis negative të kafiqave, nanosh. Meno pak ma dip. Hej, dolgjo. Ojta, haj, zemre, njës, jam për që ta unë e rime ty, së ti më shtin fella, po kupta nuk më len më kon below the surface, më kon kit komercial, ta lojshka. Ata e cet, nanosh. Hej, a i këmar brekt? Tangat, po mena. Po normal që tangat, maj mën, që? O, zemren. Jo, man, është ta shtilojmë qëtë tesha. Jo, man, po, shesha. Po, dhe se këtu është deponinje teshave. Oh, o, ca kjo ka të unë shku shpe o bal. Musëm cijat, musëm cijat. Jo, jo në shpe me shku më miqën, heq. Pa i kalzu më spori miqës. Qa për lëpëni në shpit mitës? A të rëzit? Sobo. Sobo, të rëzit, ku shëmë ta? Ku shëmë ta hu ta? Nuk e di me mi gjithë. Hajdu ka? Hajdu ka shpit ozit e mjo? Ha, hajdu ka fris, a të rëzit prej me sakit? Qa këtë bomën e njëri? Qeni të bomën njëri me dëmi mi shastris shokët e mi, i kanë shu zemra, me këtë sakis, dhe në shokët e mi o njëri. O qap e ti unë në bolë, nuk përjo shkru më shokët e kujtje, nuk e dita pasha migje. Se dite, a qështu i pret ti musafert, a? Jo, nuk i pret, qështu, mirë se keni orë me migjen, unë i jom shesja, migja i likit, më falë një amoni ju kur. Qënëmëre, qënëmë që o gjemë shumë kullë, qumëre njëri. Nuk e dita, për besë kush Shesha, shesha. Hajde, si këtë orë. Sista. Si je, sista, a jemi. E pas të gjithë. Po që të këtë rëmë, mërë i di. Që të somë, se njëgja i likit jam. E, a, gjemë. E, ko ka bu, mi shkëri i plom gjyllë, ole. Po, po, jo, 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 jo. Jo, bërë gjësish, pluma me njeri të anu njerëzit. O, jo, pluma, pluma. Në duke besojnë pluma, po hajgare, po. Po hajgare, po, po, që kjo të cingi. E, shumë mirë. Hajde si ka bo liki dy ve me dy kukluqa, hajde. Really? Isha Allah si ka granada, man se sisa si janë. Jo, jo, urma, ben që bo pëshin mirë, t'ka t'u mirë. Hajde, sës. Ti s'ki me angër bo. Ja, ja, mi, sa unë e bo. Më të angër kërë të amën e ditë për ditë ka pak. Bërë, hajde. Sista, mista, sista. Që nga jo ditë, që e braktisë e shtratin tëndë, e erdhe në shtratin tim, asti e asun me nuk ishim vetë. Dhe netet mësishin të gjata dhe pa gjumë,
mbi trupin tim dhe trupin tuaj, valvitej, qërshafi i bardhë. E nedve të nxeta, ne flenim edhe pa te. Aulli që dilte nga trupi im dhe trupi juaj, në dhomen ton e krijonte një qiell, ama pa diell dhe hën. O mësues, sa po mbledhson me këto poezitë tua. Një ditë pa poezi, si një ditë pa frymë, mësues. Po, bre rit, po, edhe ti du të më mësu me jetu pa poezi. Shhh, më së thuj, më së lëndo këtë zamër të një mësues. Rit, ti ndok po kupton, u dhe kam obligime, kam angazhime, për një me unë kam obligime. Oh, mësues, e, aja, dhe rani, dhe, oh, ha. A, pjeru, Allah të kofë. Hajde, Ilat, hajde. U, shqeces, shqeces është, së është e jemi, aja, shqeces. Ja që mora zem, mu ka bo të pori se të të shmija, e u të që thmija din, to anë të asype, kom në gjorë për në tishka, ka që mora, e shë shtilët gjermën, fërti shë mirë, zhilet po prejkim, zusë, a ku kunon, një të resa që të këput jam. E, që të ashtë do shkëtja që shqeces, që shqete? Mirë, Ilat. A je mirë? Po, po, mirë, që shqete? Mirë, mirë jam, edhe në mirë. Po hajde unë që s'na penga kur gjë, unë gjë. O, rahat, shnesh, jo, ja për gutë nuk jam kur gjë, jo. Po hajde po unë apë manja dy kashot, se holoj. Jem lëvët pak. O, ha, farë të zetë një farë. A, që shje që ka mirë? A je mirë? O, ba, sa zotë, më shumë. Vesh mirë të bafë. A? Vesh mirë të bafë. Ajde, bujdo mere, mere pak, se s'kom që e mongër vetën. Ajde, mere jo, pak. Jo, unë jëmë duhet me shkuja 5 minuta di në shkullë. Kam diska punë urgent. Po, po, 5 minuta për shkrejene, vesh 5 minuta. O, jo, ti Ilaz, unë e kam me shku di në shkullë për ja 5 minuta, hisë ma shumë. A, ti? Po. A, një shko, shko, haqë unë që të jam, bre, atar ujto, dejtë që të unë, që të më ki dejtë vesh. Rit, shkova. Vesh 5 minuta. Po, mësus të më thashë që sot ki ko. Po, vesh 5 minuta, bre, rit, shkova, e. Na, njere i kalemit, nga një që apot kaldoj, për që të mëzusin. Që ke mëzusi, nuk ka burë matë mirë. Dimër, burë, shi, lëq, në stëp u shkuna për shpija, i ka mëzun zonë, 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 gjëtë të njëtë e peqë, e moj menë që shdo kjo ka bo. Allah të koftë, jere arsimet, jere... Baftë mirë. Qa të gjithë mëre? O, të njëri, hej! O, qëte mëre, hej! O, qëte! O, qa të gjithë mëre njëri, qëte! Ka dalë! Qëtësov! Bërë pjedë ujë. A je ma mirë? Po dhe po që shtë e ki kërë i këshirë grotë e uja. Po hajtë së gojde. Në njëmë se vdija. Unë jëmë se vdija. Po? Unë jam Ilazi. Hynë! Hynë! Mirëdita, shef. Mirëdita. Kolegët e punës me thanë se shefi ju ka thirë në zyre. Ato e kanë gabim, apo? Jo, nuk e kanë gabim, unë të kumë thirë. Urtë në ollu.
malak pasër dinëshe. Gjuj. Shefa jeni mirë? Apo lodhësh me punë familja e mirë? Mirë, mirë. Fëmit apo mësuen? Mirë, mirë. Apo rritën? Ullë të lutën, ullë. Kështu pra, Gjuj. Pa të mëmë qimë i pune. T'lutëm, lem t'a përfundoj, Gjull. T'lutëm. Gjull e kini bo, javën e kalun e një gabim. Sva gabimi? E kini bo një gabim, Gjull, se... Po nuk ka foj jam, se une e këm shti në rime dhe ajo u djek. Kush u djek? Po atin ajo që e prezi milin, nuk u konde tira jam, jam i këqyr. Qysh? Kush e ka dek, qka? Macina që e përzi milen në shtun. Të shpia njën, e këm halu në rrën e u djek e ka në reqeqa. Aha, a okej, okay, në drejku. Pro, Gjull, unë thash kështu. Qëtë njerës t'gabojnë? Kush punon n'gabonë? Kush të dhëtë dhe reqeqa? Kush punën gabon, ama vesh një herë dhëtë me gabu, vesh një herë më nuk folët kërë. Shumë e vërtet, po ajo që ka unë po du mjë thonë është se unë ju këmë për cilë. Ajo vesh pësëm që të pi punë, pësëm që të pi punë. Vetëm ndikon, të lutën. Pra, unë ju këmë për cilë për momentit që keni ardhë, to? Edhe deri në këtë moment. Edhe ku mujtë me vrejtë që ju jeni një punëtore shumë e mirë. Një punëtore që ka vullnet jashtë zakonshëm. Një punëtore që përkushtohet shumë. Edhe për këta, ne kemi vendosë me ju përzgjedh punëtoren e muajit. Mua? E pse mu? Pse mu? E para vim punë e fundit të atë shumë t'i punë. E pse mu me jemë mu vrejtë? Po jo, kjo është punëtoreja më e mirë e muajit. O, milioja? Po, edhe kemi vendosë me ju bo këtë dorat. Shef, mas të lëmë ta për mundur? Merë, merë, për ju. Kusin e për filma. Piti që ka, këpuca. Hape, hape. Kuca, kuca. Si sa djelit? Hape. Telefon, që se e kolegi? I ri është. A mu i me mërë të shpia me vete? Jo, të është 24-7. E jemi është asha? Po. Dini, shumë shef, shumë shef! Oh! Gjull me një kusht. Po, shef. Që jo me vazhdu me punu me përkushtim, edhe vëllnet që shkini punu dhejsat. Për ta ja fjallën që Gjulla kur t'ja njës një punës e qënë deri në fond. Kështu m'ka i duku në në jam. Edhe për ta ja fjallën që ku me punu pa përshem, edhe ku me punu që edhe liberalizimin e viza për po anitë. A mos kine vëjnë e kohën e të qaj, ashe? Jo, fëndërë shumë. A të morë, a të morë një ditë me na i të vëllë të ashes një pite? Me rifmin grunë, hajte? Pite? Po, pite asë, si këti kohën ati. Ja, ja, na herë tjetë, na herë tjetë. A mos kine vëjnë për në i zanë? Jo, kur gjo, kur gjo, falimderit, mune me vazhdu punën të ashtë se jeni e lirë. Falimderit shumë shumë? Ska gjo. O shë? Po? A ti në olë i drita mësë më të pengojnë? Ja, falimderit, mirë, ja, mirë. Falimderit shumë. Ese, falë, a kom bërë së këtë telefonit? Krejti ka, i ri është, në paketë. Falë, ndire që. Oh my god. Ajo, oh my god, ma ju se lujta. Që njërë është? Delicious. A që kjo është buki longi? O zotë, të rëvej të havarë. Devinit të vështë. E i bre mes, mi komentu t'i shmëre voti likit, a ju përqyjnë me dy gogluqa? Njeri, ata gogluqa ngoj për t'u shkrishë, mëre forishën ato qëkollatave si lidhe pa lidhe, this is healthy, this is God, oh my God! Exactly. A dhe kom lezu me një portale, asë këtë duka, që këto me dy gogluqa, kanë ma shumë proteina. O, njeri, se këtu janë double. Double bio ashtu, a? Po, mës, ju hera e parë më fshatu njeri, të kitë me ka... Fshatu ongër ashtu. E di në gjashesh, të me dy kukluqa nëse pe i kipo. Me me këshvillo është rritë, sha? Ka, besa dhe me ka tërë kukluqa. Lepre më sa fëtë që ta është i palidhje, ma me anë, mësë fëtë palidhje. Ma me në kamre qurës. Qurës? Po, më do këtë kamre ka tërë kukluqa. Me ma, Ja mi që ju përcenë ushqimi se ojrë e pëndë vetën Më la fëmë Jo atë po. Pështin pëllohën e Shumë pëllohën Veq asfalt pëllohën edhe veq të konfliksa Më shkoj jetë a konfliksa të hungër Përse ato të përcenë me mi
E po, mirë, pasha mizë, ju mirë që keni orë, në keni gëzu shumë. Po, po më tregoni se po kom qefë më gjën ju, po këma shumë, a... A studioni në gjënë? Po, a gjësheqë. A punoni, a? Po, a gjësheqë. Onë a gjësheqë, jo veterinare, kështë me profesion. A më njëherë jo metë pa pumal, a? Edhe qa me bovis po dalim ka fiqave që aty me likim, po shijem. Kur s'po është likim, valla, po bin depresion, me thonë drejtën. Qa me bo, po merë mali me pa. Likin nga donë. Nysja, mua, nysja, mua, nysja, ta. Ta, s'ke kry fakultetin. Po, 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 e kom kry. E kom kry. Qa diplomi le e kam, po. E te, shoku i liket? Cengi. Cengi. Ok, let me introduce myself. Unë jam Cengi. E kom kry fakultetin e arte. Po menaj, edhe ekonomik gradualisht dyja ti kom kry. Ama tash nuk po ka pun, ma dhe shto ja kom njës si DJ. Ato ok, po menaj, e kena njës bashkë me likin, në është profitabila. Po tash jo, Milona t'yne në Prishtinë, baka t'yne t'vezdeve, letë t'pjecin ata. Ja, dy sa na i zëllëshojna, definitivisht, për një me alë, që i zhdojsh minguna e hara. Po, bre, po s'pë kjede kom e në shumë. Edhe ti fakultetin e ki kry. Bravo, bre, shumë i shkon mirë me punon profesionet i uja, po... Po shpresoj që keni me pas po tri jeni, mos u të shpronni se... Jo, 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 po, po, bat mirë, bat mirë në herë, kur të rritëm. Po, po, mirë. E, qëfar muzike dhe që... është psaj, është trans, është... Jo, për njerë që muzike, qëfar trans, psajko, alternativa... Po vjeta që e për muzikë, a kur së nga muzikë? Kështë e kjo adim kompozitori i madhë, producent. A kur, ka të ndrejt, kur ke ngu muzikë për ertë fundit? Mati, bre, s'ko ngu. Kur, mati, po shenë përveç lajmeve, kur ke ngu? E ka ngu atë muzikën telefon të e më rington. Ato atë tiri rriri rriri. Ja, ja, po, së ka një like, të një muzikë, dhe... Po, muzika... Nuk ja ka njësa dhe nuk daton veç për ringtonave, muzika. Daton mate... Vaj... Vaj është muzikë. Klimi është muzikë. Edhe... Pufitja e gjethëve... Prej fërlumës është muzikë. E... Mune aty më kroacim... Mate si kom kalëcë u asë liket, kom jetu një kohë, kom studiju pake. O, për shembol, klasë muzika ka një farë historie, ka një farë baze. Për shembol që për i kapim këta klasik të botës, për shembol Bahu. Bahu është barok, mira, është i shekullit 17, fundi shekullit 17, edhe është temeltari. I muzikës klasike, më ndej, Mozarti është klasik, krek, put, ndihemi Beethoveni, sigurisht kemi ndëgjumë për Beethoveni, edhe ajo është klasik, njeri në simponin, e nëndë të ti, e diri sa kur në simponin nëndë e put, korin e put, elementet romantikës, si të më ndihë e kje Chopinin, e kje Rachmanin në ovencion romantik, krek, Mëndi kjo muzika që të shka kosa në filën e vetë, për shembul, këto muzikat shpertënore, muzikat kishtare të afroamerikanëve, që më vonë ka evullojnë vinteri në plus, mëndi fjenë qesi, mëndi e ke kone vëtë stokut ku janë Rolling Stonesat, është janë Pink Floydat, mëndi anarkistat, vinë Sex Pistolsat, e to me thonë, muzika është revolt, Muzika është dhe luft këndër apartheidit, muzika nuk është veçtingull, muzika është mobilizim, organizim, ndihesi, muzika në tregon që i kemi halalot, nuk në u ka tho, kemi akoma këzim në ftyrën tonë, ti me kesh, muzika është segment, është horizont, i pa fond, sikur qeli, sikur galaktika, muzika është shumë fell, muzika nuk është është mutesh, Pasha misën të lakë edhe me dole aty më të rrilë, e mësë me thonë kur që muzika ka në vete edhe poezinë. Muzika është gjithë që ka muzikë edhe lëvizje tona, lëvizje e neuroneve tona është muzikë, qëtë shka është muzikë. Oh my god, marë qëtë e trupën e gjashe që, ha? Damn, a gjashe që?
Ti je mameni jam i ri, lekt kam leqin të finit i vesh. Hej, ti këke legendo njeri, mora. Ej, a bizon që so mëre ri me mi gjendem që është për e parë për një? Si të rëzysh me tjurë pasave najt. Pa sharëp, s'kemi bërë këti tema, ej. Pa sharëp njeri, ej, ti këke. Pa s'me di, kanë po të forë, por se di që am gjendë. Po shmira parë për njeri. Holy Felicia, zra. Ma një tani unë e ti DJ. A që është i sakit zama. Aja, o e lusë, kënë mësë një orë shukë të likët. Hani pashamijën, hani se... Uf, hey, u e mëtë që nëva. Ej, se këtë një po. It's my favorite. A tjo, që është edhe diska? A tjo, gatuj diska, ma se së gjyla. Jo, be, unë gjenim një arë gjashe, a bëni qaj? Po, vla, e kësha pini qaj. Qfar qaj e? Të letë me cëm. Na i thojmë të rusi, që asit zi. A, një hajt, hajt. Të mirë. Këta s'ka bikur, pa që do një okej. Okej, më kam qepëm. Okej, hajt. Ma një unë i pëqesh. Gjej, arriti me shok, tu që mi gja i bëngote, ja u zja qoja. Ej, qëfar tripi më rëndire, a ljuta. Ma dëmë fa, unë si të rishë po të rëma, shumë është një thejela, po këmëtan. Oh my god. Po, ajo edhe gruja vetë shumë krejzi, a? Ajo është shumë krejzi. E kesh një farë energjia njëre, like for real, for real. Kur ta këshyrë filxanin, teta Gjyli, e ashtë qare kejt jetën të ka zënë forever. Shë zirish, për të në për njëmë... Shë gjepë, së qa këtë rupi me filxan? Kemi e përvojë, së përdo, surprise, surprise. God, I'm so excited! Oh my god, check, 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 check. Ta va zemë, në? Please, më knaqa. Please. O, zot! A ti për e ljumë të rjam, a ti shpërnina se kur kusë të raj. Mas pari na duhet me qenë të lumëtura që kena punë, apo jo? Po. Po, pra, edhe sot unë jam shumë e lumëtur, për juve nuk e di, se sot kompania ma ka jep një dhurat një telefon, po mos e dëshprani se nëse vazhdojnë edhe ju me punu mirë, edhe juve kam ju jep një dhurat kompania, apo jo? Po. Hajde të bëjna një selfie, ju lumët, na? Kesh me i pak? Ak, ak, ak. Oh, sa bukur keni dalë. Hej, shihemi nesër, mos u vonani, ju lutna. A po? U sa bukur keni dalë foto. Ani shka ndonë nervoz, të më gjelozu, po që për ju fshihemi një herë dilit. Dilit e keni. Alo? Se vdje? A disa ka të re? Në kanë grinë dhe ty, në të më ka qatë një vëron. Hajtë se kur të shatë kalëzaj, hajtë se janë i si shi i motërëm. Hajtë, qatë, tëmë, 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 tëmë. Qa kjo më zumës? Po, po më njëkë mërë shi. Ku është mërë për njëkë? Po, po më njëkë mërë. Po, këshirë për këshirë për këshirë për këshirë për këshirë për këshirë. Qa kjo mërë? Po, kur shkuzomet njëkë mërë amë mëhinë o barra. Shkaj, shkaj. Shkaj, shkaj. Shqit. Se o kjo pëmbrë me këtu femna, Allah i lepë po më kalëzën. O, kur gjo për shqit, valoj, vizë dhe poezi i thashtë ato, po këpëtën e te, dim për që që kam në shpirti për femna. Po, dilu si burë, këshyrin kokra, që ju me thuj, mos në më njekni, se nuk më duhu asë edhe le mirate, mos i këpi femna dhe si femën. O, e kam për shpirti dhe likë, shqit, si s'po mëj njëherë. E, po pëse për njekin? O, vështë, poezi që atë të thash, apëtëni nuk do e kemë bëshkojsh, tani? A, poezi të, artisti, hadë artist, hadë. Artist, artist, që ta bo goja, së ta bo kushe, heq. O, shes, o, kur gjo sesh me koncert për polici sërbi, shka ish me kopi i femna? Po, thua, e, mërëm zuz, mërëm suz. O, laj, le bre, shes, a ka mundësi për bëja dyndat me flajtë, të nështaj hup troge, nuk më binë më në fije. Pse po të kutesh edhe në shpetina? Po, po, breshes. Ani, ani, vese ku jëmë telosha se valoj ka nërë likit. Do shokë për i Prishtine, po i për që katë unje, po kanë qef me najt, burre. O, da është pletë me mësafer. O, po, su pëngujnë për kur gjo mu sheqa ta. Po, thua? Jo. Mi, ani, nështë ashtë e aty në si pëngujnë. Ja, s'besa, jo ty. A, s'besa, na? Jo. Ani, mësus, ani, më s'besa, shmirë. Vesh, rektu dy ditë, rahato, veç edhe me këtu femna duesh me ratu senet, pa gojës mi shti qelës. O, bo, shes. Po e zhit në letër, jënë ftyrë. O, bo. Se e dijon e ti e ki guen me moje. O, vajtë, shes, po në vjek kjec, bre, që po të ta muquat njerë, po këshyrë për mështë jenë orla. Jo, që kështë u që une.
Kërë që të qyri mës në kanë rëthu femnat e përna pinë kalasha gullina va. To i nëzirë mësusin. Ta kësirohet një herë ljuf me sërbitash me femna. Me lova që është një breshk. Ja, ja. Që shirë Gjula e mirë? Ollë jam prefekt, prefekt, po Nina. Sot me nageri më kanë gritë a betë në bëti. Po më kalë zove dhe të lepar. Qa është aja? Kush mëj? Që kja mëj? Kështu harru me të kalë zu. Sot kompania ma ka jetë një iPhone 15. Vesh. Vesh më se prek se mësh me kryt. Gjash, kaka gjyk, gjash. E bajsh me shne, te për e mirë të kaka. Hajte për pojna një selfie, ane? Hajte. Se pje. Boost, a ke bo me puter, sa? Jo, veç shte ka më natural. Sa mira. Sa mi të nadoj. A të sa e lutër janë? Gjyll, që dit një djoll, zhak, pa pje mas mirë. Kalëtëm, kalëtëm, kush është taj? Pak ma herë të orë që kënej. Haj ki buk, i metë në fëtë kërën por. Po hedhe e por, e kom po të jenë në shkollë. Kërk, që aty? Dhe ne? Po. U së kërë shirë qa? Ju, ma ju, kë pak ma i të rosh, pak i shkurt, po. Po, vëlla, po. Mos pa hajke shumë, aj? Po, shumë pa hajke. I lozi. Lozi? Po, prej gjyjtë veç pak, i që dhe shumë prej po mduket. I lozi nuk njën mirë. A? A, është shok i sheqës, është i martum, i ko tre fëmi, ama grune ka shumë shpirt ligë, ama pitët i bërë shumë mirë e grujeve. Veç pak, Gjull, ka dalë, qa për dhe me thome këto? Edhe në martum e jam, tre fëmi i kam, kotërën i kam, plus edhe në i bëj pitët perfekt i bëj. Qërë një? Se dje, me le t'i këqiri si të njëre. Si të tu po që se zjanë, se dje. Mos këni bëna i sen, a? Jo, me jaj normal. Se dje, ki kujtes për veprime që i bënë, se mund është me pas pasuja. Gjull. Po, se dje? Qa për da me thonë me këto? Po, du me thonë që ku është me mirë, se dje. Po, se dhe me mirë u konë, po. A i bëjna dhe selfie? Njëri mo, bre. Më për më sinal si jëm ka tut në pako ceng. Hajtë prena nërse, s'ka kur gjë këto. Për menaj, të jasë për një që faqetësi është, a? Për pash për që ata o njëri. E mësu atje, veç me zhumë frigoriferit me flajnë banesë, nuk po moj. A po? Tutna, po. Pa ne adon të alëshoj një prej YouTube-it një zhumë frigoriferit. Vala je brebal, vala je brebal, hajt natën e mirë. Hajt natën e mirë, do. Hajt pa shkrejt që. Na nëse na i qura, na i pula, a i shkja i qatë. Shkja i qatë për tëtë, po thua. Oh my god. Oh, je mjë. Ku. Qak. Musë për më do këtë që na i pulë. Për që ka më kona në është na i Taliban, së mundit më kona i. Thank you.
O cak. Fonë nësh, ai çuk qëra bre. Jo në nësh kom fobi me këqyrë ndritare. Qa e për të fojë pas lidhje, çuk me këqyra. Në nësh nuk më i vetë. Unë njëri haj bëstje mua shkoll. Po let's go together. Together forever, ha? That's it. Çak. Hajtë uren. Ne! Rëma telefoni! Ne, no, shko ti i parë. Hej, hec për në përpara, hec për përpara, më zëmë qarë që tash. Hajtë, cang, hajtë këqëra. Në si jam i kurit, hajtë. Në shkri me më shëllë e kujo këqëra. Shka kanë mërë, eh?